Ministër, shumë faleminderit edhe për këtë ndërhyrje të fundit, por më duhet që t'ju kujtoj që unë nuk punoj në ministri. Unë punoj në parlament. Dhe natyrisht, puna në ministri drejtohet prej jush, unë që t'jeni e qetë, nuk do punoj ndonjëherë në atë ministri. Sa për ta ditë. E dyta, patjetër që ndërtimi i rrjetit grumbulluesve është një e mirë, po që duhet ishte e mirë publike, jo e mirë private. Mënyra se si janë ndërtuar kontratat me ta, pa asnjë detyrim përkundrejt buqëve, pa diskutim që është ka sjellë si pasoi këtë gjendje që kemi sot. 25% e eksportit në vlerë më tepër se sa 6 mujori të cilit i referoni, për ato para i kanë marrë eksportuesit, nuk i kanë marrë prodhuesit. Çmimi, po të doni i shalqinit sot, është më pak se sa një vit më përpara. E gjithë shtesa që ka ardhur në vlerë, është vlera që në doganë tregon eksportuesi, jo bujku. Ky është problemi. Por, për t'i dalë para kësaj, ju thash, ju paralajmëroj që në qershor, që shalqini, produkti më masiv i periudhës, dhe për herë objekt abuzimi për pasuruar tregtarët, vërtetuar këtu publikisht me fatura, po kthej për sërin abuzim. Heshtë, sepse ju nuk flisni dot kur për tregtarët, edhe tani e bëni këtë. Është një gërçë që e njohë, e kuptoj, dhe e kam refuzuar për herë. Bugjit i shihni në funksion të tyre, në një varësi që deri diku shkon në sklavëri, ashtu si që edhe Joe Biden, thot në atë citimi për cilin ju fola. Karteli grumbulluze, nga këtu deri në Kosovë, po i bëjnë gjëmën bugjve. E kemi kryuar, po më po, ne, me para publike, por naturisht, që do duhet të rishikojmë kontratat me ta tani, se pas një detyrim për kundrejt bujkut, prodhimit tyre, madje në lojë të ndyrë, të poshtër, mos grumbullohet për ditë të tëra me radhë me qëllim që çmimit bjerë poshtë, natyrisht që nuk shkon. Dhe më lejonit ju them që me gjithë përmirësimet digitale që ju lajmëruat këtu, jemi akoma në kushte primitive. Nuk shitet shalqini apo çdo perim tjetër me telefon, ministre. Nuk shitet me telefon, unë flas këtu, një bujk të merë ty, ti shkruan mesaj, pas taj ti merë në telefon një grumbullus, a i grumbullus i merë atë, e në fund fare, i thot, shko ta shesi shalqinin e rion braqë, se ngele duke u ankuar ti. Dhe ju lutem shumë, mos i bëni këto me mesajë, se në fund fare mesajët din ke unë. Kini parasysh të fakt, që ato mesajët din ke unë. Dhe e fundit, doni të dini se si silën grumbullusit, ha? Ku është ai deputeti i Fierit? A i pëdës, si shkoj samiti i Fierit dje, me Donin, me Ramirin, edhe me Tomato Pikal, si shkoj? Do t'a qojnë qmimin sot 4 lek? Apo s'do t'a qojnë? Qmimin e shalqinit. Këta janë, ministër. Ja bujke, këtu. Këta që ju mendoni, se po bëjnë bujësin këtë vënd, e po ndimojnë bujqit. Në fakt, ta po ndjekin politikën. Dhe po ja u them, ajo që ka ndodhur me çmimin e shalqinit të vit është politike. Nga fillimi deri në fund. Të tre ja ku i keni, po doni pyetni. Ku kanë pirë e kanë ngrënë dje në darkë? Jo i madhi fare i Donit. Sa i ishte duke ngrënë peshk në tyrë të lushë. Këtu përfundon zhvillimi interpelancës.